A lejohet trajtimi I fytyrës me plazëm kur jemi agjërueshëm? Po, lejohet, nuk përbën asnjë lloj shkelje për sa I përket agjërimit Ramazan. Pra me kuptimin nuk e prish as nuk e dëmton agjërimin e Ramazanit. S'ka lidhje fare pra me gjërat që e prishin muajin e Ramazanit apo agjërimin.